Një video e shpërndar dje në përjetet sociale shkaktoi panik dhe pasiguri tek banorët e komunës së Bukovinës. Me videon e shpërndar pretendohej se po punohej në njërën nga antenat e telekomunikacionit, ndërsa shumë banor dyshuan se po instalohej rrjeti i teknologjisë 5G. Dyshimi u rrit në nivel të frikës ku në rrjetet sociale u shfaq edhe një video ku dukeshin zogjt që po ngordnin. Kryetari i komunës së Bukovinës Albon Xhemaili thot se e ka ndarë shqetësimin me banorët dhe kjo ka qenë arsyeja që ka kërkuar përgjigje zyrtare nga institucionet kompetente dhe operatori. Përgjigja që ka marrë ai është se nuk bëhet fjalë për teknologjinë 5G, por se punohet vetëm për përforcim të rrjetit aktual. Përndryshe shprehet se edhe ai nuk do të kishte qenë dakord për instalimin e këtij rrjeti, pa pasur një garant zyrtare se kush mund të jenë pasojat e këtij rrjeti tek shëndeti publik. Faktikisht shqetësimin e ndajta edhe unë me popullatën, që ditën e djeshme në mëngjes, se ndodhi gjatë weekendit të ndodhi, unë e lëshova një kërkes deri tek Ministria e Transportit dhe Lidhjeve, Ministria e Ambientit Jetësor, po ashtu edhe tek operatori, për të cilën ti shohej se shpërndan rrjet 5G. Brenda ditës djeshme, mora një konfirmim zyrtar nga ato të cilët thonë se bëjnë veç përforcimin e rrjetës, kurse nuk ka të bëje fare me teknologjinë 5G. Unë e mendoj se gjithë kjo ka një prapavi politike, faktikisht me një situatë të tillë ku jemi tani, nuk kemi nevojë për shqetësime të tilla, se edhe unë si kryetar komune jam kundër asaj në qoftë se ajo nuk është e vërtetuar se bën dëm në shëndetin e njeriut apo çfarë do që të jetë. Prandaj, dua të bëj një apel të gjithë qytetarët të jenë shumë të sigurt se nuk punohet për 5G, mbase na disponojmë dokumentacion edhe kërkesat tona dhe përgjigjet të cilat e kemi marrë nuk bisedohet për teknologjinë 5G. A i shton se komuna nuk ka kompetenca për të dhënë leje për instalim të këtij rrjeti dhe se përgjigja për çështjen në fjalë qëndron tek Ministria e Transportit dhe Lidhjeve si dhe Qeveria. Dua të theksoj po ashtu se komuna nuk është ajo kompetente e cila jep leje për një rrjet të tillë. Gishti duhet drejtuar tek Ministria e Transportit dhe Lidhjeve dhe në Qeveri. Komuna nuk ka kompetencë për të dhënë leje të tilla. Megjithatë, shqetësimi tek banorët vazhdon edhe kjo dallohej për fakti se shumë prej tyre nguronin të flisnin para kamerave televizive. Dhe ata që marrin guximin thonë se çdo gjë që do të dëmtonte shëndetin e popullatës nuk duhej lejuar, por se prap janë institucionet ato që vendosin. Në gjengje të jashtëzakonshëm dalin edhe të gjithë nga nën tokë në sipërfaqe dhe njerëzit janë të shqetësuar. Por nëse pyetet çka është e vërtetë e saktë, në aspektin legal, nga lart poshtë, s'ka kur gjë për Antona, çdo gjë në nivel. Nga aspekti legjitim, nga poshtë në lartë, asgjë s'pranohet këtë vend të bëhet pa vetdijen dhe vendoshmërinë dhe ardhmërinë e garantuar të qytetarëve të nivelit vendor të Bukovinës dhe në tërsi si pushtet lokal në komunën Bukovinë. Prandaj unë dua të përcjell si mesazh qytetarëve, edhe kombëtarët dhe ndërkombëtarët, grupeçarët tonë, që niveli vendor Bukovinë është shumë i fortë. Kush gjë s'ka të ndërtuar, këtë janë thashe thëra, duke shfrytzuar gjendën haotike të koronavirusit, kurse për të ardhmen, na jemi ata që kemi kriju të kaluarën, dërtojmë edhe të ardhmen. Prandaj, në proces, çdo gjë është në kontrol dhe në përmirvaqje të proceseve, besoj se më mirë çdo nivel vendor të qirëve. Qashtu, dje, si që e këni pa edhe ju në përto Facebookat, shpenzët bishin kur u murë veshtë që e kanë forësirë di shka nalt atë antene, ku di unë që ka kanë bënë, e kanë bënë 5G, këtë qatë shkrumë, kishte, sa ishte vërtet, ku e di. Qashtu, edhe i kanë pase, e kanë bënë në konë që ishte kërë policore, e kanë vënë ato. Më ramjë. Kjo ka shqetsuar. Që të në ka shqetsuar shumë, jo pak. Atëherë, në kjose është e dobishme dhe është për të mirën e këtë popullate, në të vinë e mes ardhur, por kjose është e damshme, por njemi shumë të veqër për të bendos një gjotë tjilë. Pe siguri këtë janë politika shumë në dha, pa të kësish që të dale, edhe me virusin edhe me këtë sendet, nuk e di. Janë fuqi shumë në dha, është politikë globale edhe... Po, që të antena? Që të ja, o, prej që mjenë, që të ja ofrë është?
Ndoshta ka edhe një pengesat e prej asaj. Ka pa dikush që po vendoset diçka e re apo... Se di valla, nuk e di. Nuk e di, nuk jem marrë me të gjana. Nuk e di bashmirë, se diçka që nuk e di, nuk duhet me folë. Në operatoria një Maqedoni, dje njoftuan kryetarin e komunës Albon Gjemaili se punët që po bëheshin, ishin si rezultati gjengjes së jashtëzakonshme e cila ka shënuar rritje të trafikut të bisedave dhe rritje të trafikut të internetit, i cili sipas tyre është dukshëm më i lartë se në gjengje të zakonshme. Sipas operatorit, kjo është e vetmja arsye që ditëve të kaluara janë ndërmarrë aktivitetet të caktuara në stacionin bazë të komunës Bogovines për funksionim pa ndërprerje të shërbimeve për shfrytëzuesit e Anjë Maqedonisë në këtë zonë, duke përdorur teknologjitë ekzistuese që janë përdorur edhe deri më tani.